horoskopi për muaj një anar, para për se cilën shenj. Dashi, ky muaj ka për të qënë shpeshi tensionuar, do rikëthejnë disa problemet të sëshkuarës dhe do t'ju trazojnë të tashmen. Vetëm java fundit ka për të qënë disim ma e qetë. Nëse keni një lidhje dherë në datën 12 dhe përbalën me situata gogjatë të vështira, personat të tre do ndikoj njërë zakonisht dhe do t'ju aprishin harmoninë. Mund të mendoni edhe të largoheni nga partneri për pak kohë. Ju beqarët më mirë shprehni ndjenjat e mëpas merrni gjërat shtruar. Mos kërkoni asgjë me ngulm. Shëndeti për fat të mirë nuk do të jetë i keq. Marsi do rrisë rezistencën dhe imunitetin. Në punë porta do t'ju hapen pas datës 15, deri në atë datë do kaloni peripëci dhe sfida. Në planin financiar gjendja nuk do të jetë i shkëlqyer, por kjo nuk do të thotë që ju do ta privoni veten nga gjithçka. Demi, ky muaj do të jetë përgjithsisht me diell për ju dhe gjërat nuk do t'ju ecin keq. Ju që keni një lidhje do bëni ndryshime rënësore që në fillim të muajit e do t'ju duket sikur do rilindni. Rutina kishte kohë që ju zinte frymën. Partneri në fakt do të jetë ai që do ju hap më shumë rrugë dhe do mendoj edhe për surprizat më të veçanta. Ju beqarat do jeni gojëta rezervuar, por në fakt mundësitë që do t'ju jepen për takime do jenë aq të mira saqë nuk do të mundni dot të neglizhoni. Shëndeti ka për të qenë i shkëlqyer do jeni dinamik dhe nuk do keni asnjë një shqetsim. Në pun do vlerësojni për ambicjen dhe korektësin, por do jeni pak të turpshëm për të kërkuar të drejta që ju takojnë. Java e 2 dhe e 3 ka për të qënë në mbushur me arritje. Finansat do i keni gjatë gjithë kohës në në kontrol, pra ndaj nuk do t'ju dalë asnjë papritur e pakëndshme. Binyakët Muaj vërtet i shkëllqyër kjo për ju, Jupiteri do t'ju ja aplosoj kërkesat që do keni dhe mërkuri do kujdeset për interesat tuaja. Kur të keni nevoj për të bërë zgjedhje, urani do ju gjendet prane do ju këshjeloj si duhet. Nësi keni një lidhje, mundohuni të qesh një përherë sepse jeta është vërtet e bukur. Qëndroni sa më shumë që të mund një pranati që dashuroni dhe mos u kap një pasgjurave parëndësi. Ju beqarët do jeni të parizistu e shumë dhe mund të mërë një propozimet e një pasnjëshme. Stresi dhe pa gjumësia mund t'ju shqetsojnë her pas herë, por shëndetin në tërsi do të jetë gëgja i mirë. Në punë do jeni për herë në qëndër të vëmëndis dhe të gjithë do jo marin mendime. Do jeni shëmbull për shumicën e kolegve. Me menagjimin e financave duhet të jeni më të kujdeshëm dhe keni për të ruajtur një gjëndje të qëndrueshme. Gaforja Nëse nuk me ndoni vetëm për vetën tuaj gjatë këti muaj, gjërat kanë për të ecur më së miri. Ju të dashuruarit dhe javët e para dhe që disi larga ti që doni pasi do keni tisa mos marveshje delikate. Pas datës 12, qëli do hape dhe djeli do e ngro atmosferën. Mundoni që të kërkoni falje për gabimet e bëra. Ju beqarë duhet i bëni sëjtë katër nga mesi i muajt pasi disa persona me vlera do t'ju vinë rrëtherotu. Mozelini këtë mundësit ju ikë nga duart Gjendja shëndetësore do kërkoj më te për kujdes. Nësi keni pasur probleme, disa komë më parë do jetë mirë të bëni kontrole dhe analiza për të parë nëse situata është përmirësuar ajtë sa duhet. Në punë, me regullë për dhe vendoshëmëri do arrini majat. Finansat nuk do jenë të këqia, kështu që mund të përfitoni për të bërë në një investim më shumë. Luani Gjatë këti muaj nuk do keni shumë probleme dhe busqeshja do t'u shqyqëro për ju që keni një lidhje tensioni do ullet ndjeshëm. Do doni të bëni edhe gjëra të reja vetëm që të përjetoni knajtësi sa më shumë. Si ju ashtu dhe partneri do e dëgjoni me kujdes njëri tjetrin dhe nuk do e kundërshtoni. Ju beqarët nuk duhet të ndërmer një shumë rezicje vetëm që të ndryshoni statusin sepse do të pendojni më vonë. E rëndësishme për të thënë nërse statusi do ndryshoj dheri në fund të muajt. Shëndeti për fatë të mirë nuk do të jetë problematik për kundrazi edhe nëse keni pasur shqetsime do ndjeni më të qetë. Në pun nuk duhet të ndaleni edhe si kur që dalin sfidat të vështira. Gjishka mund të kalohet po të keni vullnetin e mirë. Në planin financiar do keni vështirësi të shumë ta për të mbajtur situatën të stabilizuar, pasi do jeni të detyruar të shpenzoni për gjëra jetike. Virgjëresha Kjo do të jetë një muaj pa që ndrueshëm për të gjithë. Nëse jeni në një lidhje do keni komunikim të hapur, por kjo herë do ndikoj për mirë e herë për keq. Do i ketë edhe momente pasionante kur do i shprehni ndjenjat, por edhe momente kur do debatoni e do këmbgulni se keni të drejtë. Ju beqarë do i keni shumë të vështirë të joshni, sidomos 15 ditët e para të muajit. Do i vini re pa fund defektet e të tjerëve dhe nuk do bindeni. Fatmirësisht javët e fundit do ndryshoni mendim dhe sjellje. Gjënde shëndetësore do lër për të dëshiruar nuk do jeni aq energjik sa më parë dhe stresi mund të japë edhe probleme të tjera. Në punë të keni përballje të forta me kolegët dhe shefat, por nuk do të tërhiqeni. Në planin financiar do jetë një sfid shumë e madhe rregullimi i financave. Do mundoheni, por nuk është plotësisht e sigurt nëse do ja dilni. Peshorja. Gjatë këtij muaji Urani do të trondis paksa ritmin e jetës suaj dhe qetësia nuk do të jetë mbizotëruese. Jeta juaj në çift do të jetë ajo që të paguaj më shtrenjt. Nëse keni pasur probleme vërtet serioze, mundohuni të zgjidhni sa më shpejt të jetë mundur dhe mos lini asgjë për më vonë. Në datën 7 do keni një zonë të rënd që do vendos distancën mes jush dhe mund të mendoni të largoheni përfundimisht. Nëse jeni beqar, nuk keni për të pasur asgjë interesante dhe do ndiheni keq. Shënditi do jetë i mirë dy javët e para, por më pas do vinë vështirësitë. Kujdes me virozat. Profesionalisht do jetë një muaj rëndësishëm e do jeni plot angazhime. Kontaktet që keni lidhur do ju ndihmojnë të arrini objektivat. Në planin financiar po i bëhet me kujdes llogarit, nuk keni për të pasur probleme. Akrepi. Ky do të jetë një muaj i mbushur me bashkëpunime. Do jeni të gatshëm të bëni edhe lëshime vetëm që gjërat ju ecin gjithmonë mirë. Nëse jeni në një lidhje, bëni kujdes me padurimin dhe ruani sa të mundni qetësinë po e latë partnerin të flasë lirish dhe pa dorashka, ka mardhënja mes jush dhe mbetet e knashme. Do pajtojnë i edhe pas disa zonkave që keni pasur. Ju beqara të keni më shumë fat pas datës të në të mdhje. Ju duhet i bërë një sytë katër sepse as nuk i dijet kur mund të shfaqet personi i dalë. Për shëndet më të mirë duhet pa tjetër të kujdeseni me ushqimin dhe të bërë një aktivitet fizik. Në pun do mund të shlirojnë nga tensioni i math që keni pasur e do ndjeni më të gachëm të shprejni me zëtë lartë mendimet. Plutoni dhe Urani do të mbështesin dhe do arrini Maja. Financat nuk kanë për të pasur probleme serioze, megjithatë për të ruajtur ekuilibrin duhet të shpenzoni për herë me kujdes dhe larg pamsi. Shigjetari. Gjatë këtij muaji Merkuri dhe Jupiteri do t'ju mbajnë larg problemeve serioze. Qelli juaj do jetë më i hapur sidomos pas javës së dytë. Nëse jeni në një lidhje ditët e para mund të ndodhin disa kontradikta për shkak të shpenzimeve të mëdha që keni kryer. Tirini mundjes dhe bëni kujdes edhe me fjallet që do t'i thoni partnerit. Pas datës 17, situata do filloj të ngrohet këgja. Nëse jeni beqar, jo është një padorashka sepse vetëm përfitime keni për të pasur. Shqecime e më dha fizike nuk keni për të pasur, me gjitha të po të reguat kujdes për shëndetin do jetë akoma më mirë. Në pun mund t'ju anullohet një projekt ose mund të mos mbajt fjalla që ju është dhënë. Si dojshë të jetë mos u dorzoni sepse pas datës 10, planetët do nëzisin kontaktet e reja. Në planin financiar për fat të mirë, situata do filloj të përmirësohet pas javës e parë. Do ndjeni më të qetë për këtë gjë. Pritë sjapi Gjatë këti muaj duhet i kushtoni më të e për personit që keni në krasë pëse për ndryshe ka për t'ju iku nga duartë. Java e parë do jetë e qetë për aspak emocionuese. Vetëm pas datës 15, gjërat mund të fillojnë disi të ndryshojnë. Ju beqarët do keni dashuri me shikim të parë në momentin që më pak e prisnit. As vetë nuk e kishit e majgjinuar ndo njëherë se gjërat mund t'ju ndodhni në këtë mënyrë. Shëndetit do lërë për të dëshiruar ju nga ndo një virus i por angthe dhe stresi do jenë ato që do kryojnë probleme. Në pun do keni konkurencë të fortë, por kjo nuk do t'ju friksoj për të hedhur hapat e menduara. Nësë jeni të punësuar në një institucion dhe keni mardhënje me jashtë, do jeni më me fatë se të tjerët. Gjendja financave do të jetë mirë, por jo aq sa për të kryer shpenzime ekstravagante apo për të hequr para më njëan. Ujori. Ky muaj do jetë her pas here i trazuar. Ju që jeni në një lidhje do keni edhe debate me njerëzit që ju rrethojnë. Mirë është të mendoni me kujdes gjërat që do thoni sepse për ndryshe lidhja mund të marrë të atë Nëse jeni beqarë, do njeni me personat të shumët, por nuk do arrini do të filoni një lidhja ashtu si e kishit të ndërruar. Shëndetit do jetë problematik dy javët e para për shkak të mungesës o gjumit dhe lodhjes në pun. Kujdesu një pak më tepër për vetën tuaj. Në pun, filimi i muaj do jetë gogja pozitiv, ndërkoj që javën e tret ka rezik që situatat ju dalë jashtë kontrolit. Bëni mirë të mos ju besoni shumë kolegve që keni pranë sepse do shgënjeni. Gjendja financave do jetë disi më i qëndrueshme që ka mund të lejoj edhe ndo një shpenzim më te përsi zakonisht. Peshqit Gjatë këti muaj do nëzirë një këthetrat dhe do bëni një qdoj gjë për të mbrojtur interesat tuaja. Idet që keni do i shprej hapur edhe si kur të keni kundërshtin nga të tjerët. Nësi jeni në një lidhje do jep një prioritet partnerit dhe do e bëni një atë të ndjet me fat që ju ka në krahë. Mos marveshjet e vogla do i lini pas krave një herë e mirë. Ju beqare do jeni shumë kërkues dhe nuk do arrini do të gjeni një person që do i përmbush të gjitha kërkesat që keni. Shëndeti nuk do të jeti shkëllqyër, por për fat do keni vetëm dhimbje koke dhe musku shherë pas herë. Në punë pavarësisht rrugës e vështirë nuk do të dorzoani. Disa mish do ju ofrojnë go gjanë bështetje. Në sektorin financiar duhet a keni më tepër kujdes, sepse po filluan problemet serioze nuk do mundeni do të stabilizoni letësish situatën.